Jag räknat med ett mina goda tjejerna. Det står en dag i ftåren portokalli patriotim Luiselli dhe idulli i shumë prej jush superstari këngëtari humoristi inteligenti si po bën rreth vetit e sa ma shumë zgjerohet hapsina ti aq ma shumë i zgjerohen mist dhe dëshamirët pa marë parasysh në një mizë që ka anës si kur kënej ka vidja ime por nuk ka asperishin absolutisht as një lej problemit Luis e dhe shfaqet në kraht e aktorvet në kraht e muzikanëvet më të mirë më të Shqipnis për bën karrierën si që ka asnjë më parë duke mos i prish interesat askuj pra nuk është absolutisht turp të themi se Luis Hedhi është një artist number one një talent që rallë ka ardhë në iherë ose është pa në iherë në trojë dhona pra nuk ka pëse të ketë absolutisht zili talentin e Luis Hedhit ju keni pa se Luis Hedhi çdo njeri i thirrën me ta i bën ai për veti qa do të thotë kjo? Kjo nuk do të thotë asë gjanë tjetër përveç se zgjuarësi për ashtë një njeri me zjaktamël malësorit me tradit malësore me tradit e me kulturë shkodrane që ashtë linë rritës në Shkodër e edukua e shkollua në kishën franceskane në Shkodër i cili edhe kena pa që është një besimtari deti fesë katolike dhe respektën gjithë hafet pra Luis Hedhin çdo njani për njësh duhet të adum e të mështesim sepse tjith njërës talentuum do në trojët shqiptare pra mos të bimin shqelim talentëve të aty në që dinë sepse nëse rrim ta vetëm të mirë kemi dhe të mirë do blejmë pra ju rëshnet e gjithë të mirët ju dhe gjithë njëksëve dhe fansëve të Luis Hedhit